Sot si shpëshjetë dhe nga atmosfera këto jemi në Mitrovic, dashtëm pak me u ljargu prej zhurmës Prishtinës, prej fushatës së zgjedhjeve lokale, nga që e dim që këto deta ato dhe do mbahen, kështu që pse jo mës më sjellë dhe juve një atmosferë më ndryshe se herave të tjera. Nga Mitrovica një kisha aftu që me vazhdu edhe me ndjek zoomen, nga se sonte ka shumë materiale interesante. Zoomin sonte e filloj me rubrikën Po dalim pak. Në këtë rubrikë të javë është A mja u zbulu ajo? Valla jo kisha pas qef që këtë javë më mbet befasi, se gjithmonë në intre paralajmërojmë se kush ka me qenë. Nësi ju pëlqen ai këngëtar, keni më thonë hajtë se këshiru ma vonë në YouTube të arbrash.com ose ma vonë Ziko TV. E nëse nuk ju pëlqen, se unë e thjesht të ndroj, edhe s'du me fat këngëtar ose këngëtare. Kështu që Po dalim pak të javë është befasi. Se me tank, tank, tank. Hajde si le te bam, bam, bam. E di që te dan, dan, dan. Po du me këty me ty, cha, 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 cha. I know you gon' swallow, la, la, la. Hajde di te one, mama, mama. Jam a pretty girl, la, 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 la. Po du me po ato e shake, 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 shake. Po du me orë dhe me t'prek, prek, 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 prek. Po du me n'zone dhe kur mo mos me t'lion. Për që ta jem marrë dhe dhe jem du t'lon. I want your love, se dëshin ti me garante ke. E tash është koha për rubrikën 2. Edhe këto javë si disa herë tjera, se jo gjithmonë janë vetëm 2, ose ndodhë që në herë është veç një, që ka me bëjtë që po prudhojnë sa për një qenë. Këto javë janë 2 protagonista, nuk janë të 2 këngëtar, po njëri nga ta. E kush janë, i shene jo vetë. Të me
mesme kur filluan këto lloj muzike, e tani Albani dhe Muhamedi janë më të kërkuarit në dosma. Këto vet babot arabukat kanë qenë mjaft aktiv në për ahenxhe familjore. Kjo sezon ju ka shkuar për sëmbare, por dikush edhe ju ka rëmsysh. Albani për në zumi tregoj disa momente që hasin artistët tek sa shkojnë për të performuar. Po, për shumë kemi pas një rast në Podujevës, ishëm një dosëm realisht në Prizren. Dosma ishtë dikon rëtorës 12. Ta është një dasmor tjetër insistoj ki që na me shku në Podujevën me një dosëm ka ora 10. Nëse na kishëm kohët një aftushme për me mri edhe në Prizren, po problemi ishe gjatë rrugës, sa kemi përfundu autostradën, na u ka shpëtli guma. Edhe me të masa në e s'ni. Vëndej për fatonin, prapë fat në fatkisi, kur hi një vulkanizer që i ndrejsh gumat, ofer ato, a i tu e mbyll, veç për në po që patu me voj, në bo një zgjidhje, që që mujtu me boqare dhe mbrejtu më dydasu ma fat e lashe. Albani babot arabukave zbuloj edhe qmimin, se përsa pare shkojnë një dasma. Qmimi jonë është qmimi arsyshëm, qmim real edhe të pas parasysh rëthonat edhe kushtet cilat të tojmë mirë, o shmim suazat normales, i përshtatë shumë edhe i kapë shumë për gjithat asë i tojmë në mame. Muzika që bëjnë babot arabuka dikur nuk ishte praneshme në Kosovë, jasja kam bërdysha që të pranot kjo loj muzike nga publiko. Muzika jonë do të na jemi të patë që kemi put në tre këtë gjondër të muzike, zdo mund kombinim të DJ-t me të arabuka, kështu që na e kemi arrit me bërë diqka ndryshe për dasma. Babot arabuka të bënë mësafir të shumë projekteve se me Big Mamën, Mimoza Shkodrën, Endre Tade me shumë këngëtar tjerë. Ata e kanë dërman të vazhdojnë me këto lojtë muzikës duke argëtuar publiku në gjerë. Albani prënton shumë këngë solo, por edhe bashkëpunimat. Jemi të punu në studio, jemi të pregadit gjona si solo dhe të të veç për babot arabuka, të ashtu dhe të pregadisim në disa bashkëpunime. Mësoj që për sezonën dimërore ose për pjesën e vitit 3, festat e fund vitit, pa tjetë që do të kemi se paku një projekt ri që do tjetë me video. Son të fort po duke mirë, dje u ti ish lirë, apo vjen o zemër, ti ke hynë e gjakun tim, nuk kam më shërim, e s'po du unë tjetër. Dhe veçant është projekti ti i fundit, e Krenar Krasni që për në zumë tregoj detoje nga kjo këngë, që është me sti dhe këngëtuarës Lore. Projekti Dhe veçant, duajti me Lore, ka shku shumë mirë, u prit shumë mirë prej njerëzve, është endë të prit shumë mirë, është e veçant ashtu që ka edhe titullin e këngës, kanë gjithë shumë njerëz vetën atë, është këngë cila tekstin Fatmir Muja, është bazu me një ngjarje vërtet, e kanë nxjerrë dhe vërtet ka dalë diçka e veçantë, jam shumë i kënaqur me projekt, edhe besoj që shumë shpejt do të vi me një balat vetëm, single. Krenari, si kur shumë artista tjerë, është bërë pjesë e ahenxheve familjare duke kënduar. Se si shkoj vera vite 2017 e tregon vetë aji. Shtu e që dasë ma shumë përgjithsi e madhe, është shumë knatësi me këqenë në darësëm të një qifti, edhe falë punës tonë të pandalëshme që këna bo, kemi pas baja gja angazhime në dasëma, kemi ende, edhe gjithë shka ka shku perfekt, do mos sezona fundit ashtë që lam pas, u ka njërzakënisht e ngarpinë. E kur jemi të këngët balada që Krenari ka për qef, a i ekskluzivisht për në zumë zbulon disë shka të pa thënë më parë.
speciale për emisionin e ju, në Zoom, të zbuloj për herë parë, që albumi me balada do të vijë shumë shpejt. Besoj që nga fundi i tetorit, nga fillimi i muajit nëntor, do të vijë me album. Pasmë është e veçantë dhe si pas krenarit duhet shumë t'i kushtojnë kujdes artistit se kë e marim për t'i argëtuar në atë datë të veçantë. Kur jemi të kemrat e shumë të skenës muzikore, krenari a i friksohet konkurencës. Unë jo, personalisht jo, gjisho si konkurencë, si cili e ka pjesën e vetë, si cili e ka biznisin e vetë, atë përmendoj drejtimin e vetë, kam shumë raportet mira me të gjithë. Jam dhe urson të meraki, se nuk me don as njeri. Jam dhe urson... A i më tutje thajtë se muzika, sidomos ajo live, duhet të vlerësot në vendin tonë, nga se vokali është në rënd të parë për një këngëtar, dhe për momentin ajo është i fokusuar vetëm në muzikë, dhe do mundohet të sjellë veçantë në ekran. Zhurma Show është gati të filloj. Edicioni 13 i këti festivali do tjetë të hënën e datës 2-tetor në sheshi 21. Zhurma Show Music and Wars është një ndër eventet më të mëdha në Kosovë. Kjo ngjarje i dedikohet muzikës shqiptare, ku shpërblehen artistët për gjatë një viti pun. Janë konfirmuar edhe emrat më të njohur që do të marrin pjesë në këtë event. Këtë vit rikthehet këngëtarja Big Mama, por kësaj radhe, jo si konkurente, por si moderatore. Roma! Insa, mirë se vjen. Roma! Insa, ju gjen. Gjilan. Për ndryshe, vitin e kaluar, fitues ishin Insa Hagjia dhe Ardian Bujupi. Best dance, Adrian Bujupi e Dalul, nëjna një! Diçka që më ndodhet në jena një. E për këtë vit, Ziko Kompani premton shumë befasi që do ju presin në mbrëmin e 2-tetorit. Me Fatjo Drenica edhe Qeverin edhe Morena me ta dhonë qmimin. Me falënderit shumë. MC Kresha dhe Lyrical Sun së shpeti vinë me një album. USA mbajnë emrin kjo album që do ketë edhe artista tjerë. Në një prononcim për në Zoom, Kresha zbuloj se përveç Pint, në USA të ftuar janë edhe këngëtar tjerë, që nuk janë pjesë e labelit. Si pas repirit, kjo album meriton të pritet mirë dhe do jetë një plus i madh për kulturën e hip-hopit shqiptar. Plaçko, mos të vizni asnjo. A verat e në qartë, pojna neja për nat. Vina morrin fanat, du se u bia se mnat. E plaçko, a e dhezim nga njo. Plaçko, a e dhezim nga njo. Gjbane, ju lutëm atë të ngriheni dhe të shkoni atë të regulloni dhe të prakoni atë vetura që janë prakuar në mënyrë të keqe, faleminderit. Pse më e gjbane atë në jetë? Që ka kujtoni se jam shpata asë këndërbetur, më jam nëresh punë të juja? Ha më falni! Pse jeni kam djerni për vjetës? Falni më falni! Së shpejti pritet të nisë sezona e re serialit vendor komik O Samir. Nga burimet e emisionit në Zoom, këtë sezon nga femrat aktore do të jenë vetëm dy. Bëhet fjallë për Adriana Matoshi që ka rolin e sesës dhe Ariola Ademiri që luan rolin e vajzës nga tropoja me emrin Gjvane. Ky serial tani më ka ndëruar edhe kanalin televiziv. Nga Koha Vizion do kaloj në Klan Kosova. O, harua me thëmë kujdesu rekon se e shkyn! Je poste do da, qëfar e o kja atë e të lëpuje, si që kja ta shkina të si poste. Je lutëm atë e zë drejtë qëtë, të të naflesë një të shka për të drejtën lëmohke. A i ki përgutë të prëfë? Je me kjem vaksa dushë. Ti
Ledri vula është më aktiv se asnjëherë më parë këtë fundve të ajtritë të vi edhe me shumë risi në skenë. Këtë ka bërë të ditur veta i në një prononcim për emisionin zonë. Unë i kom incizu dy sa në treja dhe besoj që do jenë forta e të pëlqehen. U shpre reperi vula për në zonë. Për ndryshe, nona dhe mbire janë ty nga duetet e ti të fundit, që janë pëlqyr mjaftë shumë. Swag diri më brek, sa që roja një drek, lutra që thë eri, flas shkelim tuk, ama sa plot si ytjen a dhe. Shuta në të nëmvas, shari atje të rac, ter vetën të eros, ndur shihet një gac. Njohin edhe me mask, tima nuk ka n'kac. Dësene kryr me hekra, ama dëp kryna me laps. Nuk mund të haroj, sa herë provoj. Lëm doj vetën un, trishtohem dhe më shumë. Doshta gëboj, kështu të jetoj. Të patën jetë e ku, për mua nuk është shumë. Pas ndarjes nga bashorti, Jonida Malici po shfaqet më e fort se kur. Ajo përvoz muzikës ka vazhduar edhe në përsfera tjera të kur suksese. Instagram i saj tani më shëndruar edhe galerie modelizmit dhe stilit të bukur. Jonida po paraqitet edhe si blogere. Për ndryshe nga ana muzikore, projekti saj fundit ishte balada Jam bërë si te, e realizuar në korrekt të 2015-ës, dhe që nga jo ko nuk ka ardhur me ndonjë rësi muzikore. Si ti edhe pse vdes, të gjithë po më thonë, se nuk ndryshonë, edhe kur unë dojmë të heshtë, këtë provoj, zemra këtë, edhe ti, s'di me mbajt, s'di me mbajt i një premtim. A më do pak ushte ti, edhe sa do presedi. Jam, unë jam, jam. Jessica e Osamir ndohet nga këngëtari Bruno. Një burimi afërt me aktoren i taj për në zonë ka konfirmuar që dyshja më nuk janë bashkë. Ata madje nuk po e ndjeki njëri tjetri në Instagram. Arta nuk e ka shpërndar këngën e re të Brunos, ani pse ishte pjesë e videoklipit të ti. Për ndryshe projekti muzikori Brunos AMD ka rritur që brenda një kohë shumë të shkurtur të pëlqehen. I pushtuar jam, unë i gjithi i pushtuar jam. Mundja edhe shpirti jam dhe tu, do jenë gjithmonë në ty e jo me më. Dhe pse nuk të kom, zemrën ta kam thonë. Përshëndetje, jemi këtu në sheshin Zahir Pajaziti, ku është duke mbajtur festivali i kafes dhe çajit. Këtu pranë kam zëdhënësen e këtij festivali, e cila do të na flasë diçka më shumë. Përshëndetje, unë jam Gita. Përshëndetje. A mundeni me na tregu kur ka fillu këj festival? Po, festivali është hapë sot, do më thënë hapja solemne është bërë sot në ora 10, hapja është bërë nga kryetari komunës Prishtinë Zoti Shpenda Ameti. Festivali do tjetë, do më thënë, edhe nesër, dy ditë radhazi do tjetë i hapur, nga ora 10 dhe në orë 23. Për të satën herë është duke mbajtur këj festival? Kjo është edicion i tretë i festivalit, dhe besojmë që do tjetë tradicional në tarmen, po shpresojmë që, dhe besojmë dhe kemi në plan që viteve tashme të zgjatët festival, do më thënë, mos jetë dy ditë, po tjetë 4 ditë apo edhe më shumë. Sa brende janë gjithsej pjesëmarrëse në këtë festival? Këtë vit, do më thonë, në krasim e vit një kalum, kemi më shumë brende, këtë vit janë rrëth 25 brendet kafes dhe qajt, që marim pjesë. Po mënoj që jemi të knoqën për sot, deri tash, do më thonë, nga me gjithë deri tash me numin e frekuentuzve. Përveç kafes dhe qajt, ka pas, do më thonë, edhe biskota dhe lokuma, cilat janë shëqru, qytetarë kanë mujtë me shiju bashkë me kafe dhe qajt. Sa është pagesa një kafe së qajt ose a bëhet falas?
Po, shërbimi i kafe dhe qajt është falas, do thonë është gratis. Mirë po nëse veç mundet më ndodhë, do më thonë, do një për kompanive me vendot shmime, por shmime do t'jenë promovuse, do më thonë nuk do t'jenë më shumë se 30 cent. Po në përgjithsi, kafet deri tash, me sa kompone, jenë, kafet dhe qajat jenë shërby falas. Dhe këto pra neve, do më thonë, kemi një kafe dekorume, nga baristat këto të antikës. Kjo është logoja e Arbreshit, këta e pon, do më thonë që portali Arbresh është tash të bëjë intervistën dhe tash për disa minuta e bon këtë logo. Besoj që ju pëlqen. Po presim, do më thonë, nesër, po menoj, është duke u konsultu e ende, nuk dihet, po nështë ta do të vije nesër dhe është dita fundit, mund të jemi në konsultime nëse mund të vije kryeministri i Kosovës, zoti Haradinja, e ta vizitoj këtë festival. Po presim, nuk e morën ende përgjigje definitive. Do më thonë jeni të kënaqur me numrin e vizitorëve në këtë festival? Po, dhe ne i ftojmë edhe kompani tjera, do më thonë ka edhe kompani që nuk kanë marrë pjesë, i ftojmë që viteve tashme t'jenë edhe ata pse jo pjesë e festivalit tonë, dhe ata ti promovojnë produktet e tyre që në mënyrë që qytetarët të kenë dijeni më shumë për ato produkte dhe pse jo ti blenë ti kenë shtëpitë e tyre produktet e këtyre kompanive. Në rregull, Gita, faleminderit shumë. Ishte kjo të radhë që kishim përgatitur për ju sonte. Shpresojmë që jeni ndarë të kënaqur edhe të mirë informuar me ne nga se qëllimi jon është që t'ju argëtojmë, po pse jo dhe që t'ju sjellim gjëra interesante në mënyrë që premtja juve të bëhet edhe më atraktive. E ju mos harroni që t'na bëni like në faqen zyrtare tonë në Facebook në Zoom dhe në Instagram Zoom _. Nuk e keni vështirë, mjafto një klik dhe ne do t'jemi në shtëpitë e juaja që t'ju sjellim shumë informacione interesante sa i përket showbizit dhe kulturës vendore. Dore pse jo dhe ndërkombëtare. Edhe njëherë për fund dua ta falenderoj Flora Puka Makeup dhe studion e tyre e cila gjendet te ish shkolla teknike, te pika më e re e troshës që është hapur së fundme. Faleminderit vajzat dhe shihemi javën tjetër.